Ndërsa nga ana tjetër, mushrikët filluan të tremben. Edhe pse në fillim ata kur i shihnin se shkojnë për në Medinë, ndoshta me një shkurt pamësi, nuk thonë është duke se s'ka problem në të shkojnë në tikin. Por, ku fillon më të madhe të shkojnë, atëherë u shkojnë ndërmend se pa tjetër duhet Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam, ta ndalojnë për një gjë së tillë, sepse ekziston mundësia tashmë që edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të shkojë atje, edhe pastaj këtyre të shpallin luftë. Po anë thënë fillu, të mendojnë edhe kështu në këtë më mirë. Edhe prandaj, ata u takun paria e tyre, u takun në klubin e tyre që quhej Darun Nedve. Ki klub, apo kjo ishte një shtëpi e një personit të cilin e quheshin Kusaj bin Kilabin. Ki klub i mushrikve ka pas rolin qendër e ty në ka qenë, roli i këti klubit ka qenë që çdo gjë kur e kanë vendosë për diçka, janë të bu në atë vend edhe të gjithë ato parit e Mekës, edhe pasi që kanë vendosë në atë vend, atër dhe më thonë kanë vepru si pas ati mendimit. Pra prandaj, u takun në Darun Nedve, në këtë klub, edhe fillun të bisedojnë çështjen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E pa se rreziku për ta është shumë i afërt. Edhe, çka të bëjmë? Dhanë propozime të ndryshme, si përfundim, mendimi më i mirë që e përkrahën të gjithë, ishte e mendim se të caktojmë nga disa të ri, nga çdo kabile, nga një të ri, çdo fis, nga një të ri të marën, i ri i fort, edhe të gjithë të sulmojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me njëherë. Kështu kur edhe të mbysën, Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra, në këtë mënyrë, ata kanë thonë se familje e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Abdul Munafi, dhe më thonë fisi Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk të ketë mundësi që të kërkoje prej të gjithë kabileve, më thonë dije, shpagim, edhe nuk të ketë hesap, llogari që të hien luftim me të gjithë kabilet. Në këtë me kasit du të hien luft. Pra, kështu thotë, ne do të zgjidhim një problem. Edhe e caktuan ditën, bilese në thonën ditë, do të shkojnë të shtëpia për Ameri sallallahu alaihi wasallam për të sulmu për Ameri sallallahu alaihi wasallam. Por, Allahu Gjeleshanuhu, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam i lajmëroj, se për atë ditë që e kanë caktuar ata, sot ti duhet nisesh për në shpërngulje, për në Medinë.